Të nderuar miq, të nderuar teleshikues të NTV Televizion, përshëndetje edhe një herë. Unë jam Kreshnik Osmani me Puls 7, ju flasim nga NTV Televizion. Ju kërkoj ndjes për gabimin teknik, për defektin që kishim. Jemi në transmitimet e para dhe sigurisht të tilla defekte, sigurisht kur je, veçanërisht kur je në transmitim live ndodhin, kështu që lutem dhe shpresoj që ta pranoni ndjesën time, ju përshëndes të gjithve, faleminderit që po ktheheni sërish. Sonte, ashtu si që ju kisha premtuar, jemi në stacionin e dytë, do të kemi një bashkëbisedim, ashtu si që kemi bërë bashkarisht, vazhdimisht në faqen time të Facebookut, Kreshnik Osmani fanpage, jemi në live streamin e faqes, në faqen e televizionit NTV Televizion gjithashtu, jemi duke u streamuar live, jemi në faqen e puls7news.com, duke u transmetuar live gjithashtu, mund të na ndiqni live të gjithë ju që keni dëshirë, mund të na ndiqni live edhe në website-in zyrtar të televizionit ntv.al, aty mund të gjeni live streamin e 24, gjatë 24 orëve, live streamin e të gjitha programeve të NTV të televizion. Ashtu si që ju kisha premtuar, ashtu si që kemi folur bashkarisht, unë sonte nuk do të kem luksin që të ndalem vetëm tek zhvillimet nga vendi, fatmirësisht apo fatkeqësisht, si të doni ju, mund ta transmetoni apo mund ta interpretoni. Ajo që është duke ndodhur është se ka zhvillime dhe e gjithë bota është fokusuar në Ukrainë. Pa diskutim që ne do të ndalemi sonte tek kjo ngjarje, se ku është duke shkuar, si janë duke u zhvilluar ngjarjet. Unë kam patur disa intervista edhe para ditën e sot me lidhur me këtë. Pa diskutim që do të kthehemi edhe në vend, sepse edhe Shqipëria është e mbushur, është e ngarkuar me ngjarje të jashtëzakonshme, të cilat kanë nevojë për interpretimin ton. Sot në epokën kur ju të gjithë keni mundësi të informoheni nga kudo, në kohë reale, nga televizioni, nga Facebooku, nga rrjetet sociale, nga Instagrami dhe nga Google-i. Pra keni akses të gjithë dhe keni gjithë mundësi të informoheni. Sonte bashkarisht do të ndalemi shkurtimisht, do të fillojmë me atë që është duke ndodhur në Ukrainë. Ka patur një tërheqje taktike të trupave rusë nga Ukraina, por që gjithsesi është parë dhe është interpretuar nga Perëndimi si një zhvillim që nuk është mjaftueshëm i qartë për të kuptuar itinerarin dhe të ardhmen e këtyre zhvillimeve. Sigurisht ajo që ka folur ekspertiza ndërkombëtare është se askush nuk mund thotë ende me siguri të plotë nëse do të kemi një nisje të luftës, nëse do të kemi një pushtim të Kievit nga forcat, nga trupat ushtarake rus apo jo. Zëdhënësi i Pentagonit ka shpejtuar për të vizituar Brukselin, për të dhënë atje disa mesazhe qetësie apo mesazhe bisedime kortezie, bisedime për të koordinuar të ardhmen e NATO-s, për të koordinuar hapat në vijim që do të ndërmarrin aleatët, dhe këtë zëdhënësi i Pentagonit e ka cilësuar si bisedime shumë të nevojshme për të përkufizuar pra të ardhmen e këtij konflikti. Aleatët e NATO-s kanë nevojë për ndoshta për siguri nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe këtë siguri ka shpejtuar Pentagoni të shkojë t'ia japë nëpërmjet vizitës më të fundit që ka bërë përfaqësuesi i Pentagonit në Bruksel. Mendohet gjithashtu se të tilla zhvillime janë parë me kujdes, janë studiuar edhe në Moskë. Ajo që strategët në këtë moment janë duke diskutuar është nëse vërtet Moska a ka mundësi ta marrë Kievin brenda 3 orëve siç pretendohet, apo diçka më shumë apo diçka më pak. Vazhdojnë bisedimet sigurisht në të gjitha anët, në të gjitha anët e horizontit, vazhdojnë bisedimet për të trajtuar me kujdes këtë çështje. Ka shumë vende të botës askush nuk do të shkojë drejt luftës.
mendohet që ka patur një tërheqje taktike të Vladimir Putinit, ka patur një zhvendosje të trupave, që gjithsesi nuk është një sinjal përfundimtar për NATO-n dhe për perëndimin për një tërheqje të tij të mundshme. Ajo që po analizohet sot, a është, a ka, a ekziston mundësia realisht që forcat ruse, të cilat për hir të vërtetë ashtu siç e kam shpjeguar edhe herë të tjera, në daljet e mia të tjera, janë thirrur dhe janë tërhequr, pra janë transferuar nga Siberia në drejtim të Ukrainës, në drejtim të Bielorusisë, që është aleati tradicional i Vladimir Putinit, Lukashenko. Ka patur zhvillime sot dhe dje, ka patur zhvillime të rëndësishme në Ukrainë, ku lideri i Ukrainës ka mbajtur një fjalim emocionues, ka mobilizuar popullin, i ka ftuar ata që të jenë sot më të bashkuar se kur, i ka ftuar ata të bashkohen, të jenë bashkë, të japin dorën njëri tjetrit, pra një përgatitje, një mobilizim shpirtëror për të përballur me të gjithë skenaret e mundshëm prej tyre edhe lufta. Në fakt, ajo që po shohin strategët sot është se nëse Putini ka vërtetësisht mundësi të hyjë në Kiev për 3 orë, e vërteta është se terreni apo çdo lloj sulmi që mund të vijë nga veriu, pra nga Lukashenko, nga Bielorusia, apo edhe nga jugu, apo edhe nga lindja, kemi të bëjmë sipas strategëve ushtarak dhe analistëve ushtarak, kemi të bëjmë me një situatë e cila tregon një pafuqi apo një pamundësi të trupave rus për të kaluar aq shpejt në Kiev, kjo për arsye se në qoftë se pushtimi apo ndërhyrja do të ndodhë në javët apo në kohrat në vijim, mendohet që mund shkrihen edhe dëbora, mund shkrihen dëbora, mund shkrihen akujt, mund fillojnë shirat dhe terreni është një baltë e madhe, pra është një knet e madhe, ka shumë lumej me të cilët të rrethohet Kievi, kryeqyteti i Ukrainës, dhe strategët ushtarak mendojnë se trupat rus apo tanket rus mund të ngecin në këto baltra apo në këto këneta, në këto sipërfaqe balte dhe ujë të bëra lëmsh me njëra tjetrën. Për këtë arsye, kanë dalë sot në mediat ndërkombëtare, kanë nxjerrë edhe disa fotografi, madje edhe video, të cilat të tregojnë tanket rus të cilët kanë ngecur, janë zhytur në lutës, pra kanë ngelur në baltë. Sigurisht, analiza botërore thotë se të tilla pamje apo të tilla zhvillime mund të jenë një strategji e Putinit apo e ushtrisë ruse për të hutuar analistët, për të hutuar ata strategët që janë duke analizuar situatën atje, por ata thonë njëkohësisht nuk është e mundur që vetë trupat ruse apo ushtarët rus të nxjerrin të tilla foto, se pasi kjo nuk ka sens. Londra është angazhuar fuqimisht, Berlini është angazhuar fuqimisht, ashtu siç e kemi thënë edhe takimi dhe pritja që ka bërë Putini për para pak ditësh për presidentin francez Emmanuel Macron me atë tavolinën e stërzgjatur, ka qenë tregues i qartë sipas strategëve të analizës se me këtë tavolinë, pra me këtë pozicionim, me këtë distancë të dy liderëve, pra të Vladimir Putinit dhe të Emmanuel Macronit, Putini ka dashur t'i tregoj homologut francez se jemi ende shumë larg një marrëveshje, pasi ai e ka konsideruar Emmanuel Macronin, e ka konsideruar si përfaqësues të anglosaksonëve apo të këtij koalicioni perëndimor me në krye Shtetet Bashkuara të Amerikës. Për këtë arsye ka qenë dhe trueza e largët. Të njëjtën pamje e kemi parë sot edhe me ministrin e tij të jashtëm, gjatë takimit që presidenti rus ka patur me ministrin e tij të jashtëm Sergej Lavrov, ka patur të njëjtën distancë gjithashtu nga larg, dhe mendohet se i tillë
pozicionim, apo e till ulje tregon në një farë mënyre përpjekjen e Putinit për të folur me simbolika se edhe këshillat apo rekomandimet që mund t'i vinë nga ministri i tij jashtëm Sergej Lavrov, ai nuk është se do t'i marrë tërsisht pa rezerva. Pra distanca tregon në një farë mënyre atë rezervën që ka Putini qoftë dhe ndaj ministrit të tij të jashtëm. Ju përshëndes të gjithëve, faleminderit që jeni rikthyer në faqe. Do të kisha dëshirë që ta shpërndanit faqen sa më shumë. Ju që jeni duke na ndjekur në Shqipëri, në Kosovë, apo ju që jeni duke na ndjekur nëpërmjet valve të në të platformës Tring satelitor, shqiptarët nga gjithë bota kudo ku janë, ju që na ndiqni nëpërmjet kabllorëve lokal, ju mund të na ndiqni në faqet tona në rrjetet sociale, në faqen time fan Krishnik Osmani fanpage, në fanpage-in e NTV Televizion, ku unë ju ftoj gjithë të shkoni të bëni like dhe të bëni pjesë e faqes që të na ndiqni në puntatat e tjera dhe të shkoni gjithashtu edhe tek pulse7news.com ku ju mund të keni kështu pra të gjithë paketën e dhe mundësitë ku mund ta shikoni të gjithë gjatë gjithë kohës. Këto janë pak a shumë zhvillimet nga Moska, do të ketë pa tjetër zhvillime edhe në të ardhmen, do të ketë pa tjetër zhvillime të rëndësishme të cilat po ndiqen me kujdes nga analiza dhe nga ekspertiza botërore. Ajo që ne do të bëjmë, do të jemi në çdo minutë, në çdo kohë, në çdo moment, do të përpiqemi që të sjellim zhvillimet më të rëndësishme duke hyrë tek disa detaje të cilat nuk do t'i gjeni në ekranet e tjera. Thjesht, kaq, unë jam i vetëdijshëm se ju keni mundësi informimi ashtu si që kemi thënë, por ne do t'jemi bashkarisht për t'i thënë disa të vërteta që nuk thuhen në një vend tjetër. Do të themi disa të vërteta të cilat jo se nuk din të tjerët t'i thonë, por disa të vërteta të cilat ne do të penetrojmë me skema tona, me forma tona, me atë që realisht dhe vërtetësisht ne e kemi bërë gjatë gjithë këtyre viteve bashkë në faqen time. Dhe këto trajtesa, qoftë në arenën ndërkombëtare, qoftë në nga vendi, ne do t'i shohim bashkarisht dhe do të përpiqemi ti rrethojmë me natyrën, me llojin ton, me projektorët tan dhe ashtu siç kemi thënë, do të masim pulsin që të kuptojmë gjendjen shëndetësore të planetit. Sepse gjendja shëndetësore, më thojza, e planetit ndikon drejt për së drejti tek jetët tuaja, të jetët tona. Dhe nëse e kuptojmë pulsin e ngjarjeve, ne kuptojmë se çfarë do të ndodhë me ne në të ardhmen. Gjithmonë kemi folur, gjithmonë kemi thënë, gjithmonë kemi analizuar, të gjithë do ta bëjnë këtë dhe është shumë mirë që të ketë mendime të tjera, por bashkarisht do të ndërtojmë një komunikim i cili do të hyjë tek damarët e ngjarjes për t'ju dhënë elektrokardiogramën e ngjarjeve. Ju kërkoj për gjithë miqve t'i shpërndajnë këto video ku të munden që të na ndihmojnë të shkojmë me valet tona, me transmetimin ton, me streamin ton tek pjesa tjetër e shqiptarëve dhe të përcjellim të gjitha këto mendime, këndvështrime, analiza ashtu siç e keni bërë deri më sot vazhdimisht dhe bujarisht. Unë faktikisht do t'i shoh edhe komentet tuaja, të cilat kanë filluar të jenë të pranishme, do të shoh edhe pyetjet tuaja, sugjerimet tuaja. Jeni të lutur gjithashtu që të më shkruani tek komentet, tek faqja ime dhe tek faqja në TV Televizion, në Facebook, gjithashtu tek faqet, tek kanalet e YouTube-it, në TV Televizion në YouTube, ku ju duhet shkoni dhe të bëni subscribe, tek Krishnik Osmani në YouTube, të shkoni të bëni subscribe, në Instagram në TV, Krishnik Osmani në Instagram, në Telegram, gjithashtu, pra i kemi të gjitha format, ju mund të shkoni atje, ose këtu në faqen e Facebook-ut, mund të shkruani sugjerimet tuaja, mund të shkruani komentet tuaja, mund të jepni këndvështrimet tuaja. Ne do ta bëjmë në formë bashkëbisedimi, pavarësisht se unë do t'jap këndvështrimet e mia, ne do ta bëjmë në formën e këndvështrimit ashtu siç e kemi bërë gjatë gjithë kohës. Kam dëshirë të lexoj këto komentet
pa të cilave unë do t'i kthehem dhe do t'i referohem pas e të mbarojmë transmetimin live, ku unë do të shoh se çfarë ju keni mbetur pa marrë vesh, çfarë kërkoni të dini, cilat janë gjërat që nuk shkojnë, pra, cilat janë gjërat që ju kërkoni. Ne jemi këtu për ju, jemi për veten tonë, t'japim mendimet tona, por njëkohësisht kemi dëshirë të jemi syri juaj mbi ngjarjen, të jemi pulsi juaj, dhe unë kam shumë dëshirë që të shoh të komentet cilat janë sugjerimet tue dhe çfarë mendoni të trajtojmë në ditët në vijim, në temat e arshme, apo në ditët e arshme, në puntatat e arshme, takimet e arshme, bashkë me Pulse 7 këtu në NTV Televizion. Përgjithsisht, kjo është situata në Ukrainë, letë mbyllim, pra letë ta mbyllim këtë faqe e cila sigurisht është shumë e gjatë dhe për cilën mund të flasim jo vetëm një orë, po 10 orë, 100 orë apo 200 orë. Është një zhvillim i jashtëzakonshëm që është duke ndodhur për arsye të zhvillimeve të mëdha, një rendhiri botëror, unë kam folur në puntatën e parë, një interregnum është duke ndodhur, jemi në fazë tranzicioni ku kemi një rend botëror i cili po vdes dhe jemi duke u përballur me pamundësinë e lindjes së rendit të ri. Kjo është edhe arsyeja e asaj që është duke ndodhur sot në Ukrainë. Këto janë arsyet pse bota është kaq e trazuar, pse Pentagoni është i trazuar, pse Bashkimi Evropian është i trazuar, pse Londra, Berlini, Parisi, Moska, Pekini, pse janë të gjithë nën ethet e zhvillime, sepse po lind bota e re. Dhe ne duhet bëhemi gati për këtë botë e re, fillimisht, jo sepse ne jemi lojtarë të mëdhenj dhe ne mund të interferojmë dhe mund të ndikojmë tek ngjarjet e botës, por sepse të gjitha këto zhvillime ndikojnë drejt për së drejti tek jetët tona. Le të marrim një shembull. Kreshnik, a jeni ju megaloman që merrni gjithkohës me çështjet e botës? Jo, ne nuk jemi megaloman. Ne jemi realist. Dhe duam t'i shpjegojmë të gjithë shqiptarëve. Atyre që na ndjekin dhe atyre që do të na ndjekin pasi të kemi përfunduar transmetimin. Në qoftë se Moska mbrin në Kiev, është një zhvillim i cili dalgët e cilit, valzimet e cilit, do të mbrit në Ballkan. Rusia ka nisur të ketë një prezencë të madhe, të jashtëzakonshme këtu në Ballkan, dhe ajo nuk do të qëndrojë duarkryq. Ajo mund të ndikojë në Bosnjë, në përmjet liderit të serb atje, Dodik, ka treguar se mund ndikojnë Malzi, ka treguar se mund ndikojnë në Kosovë në përmjet Serbis, në Macedoninë e Veriut, por edhe në Shqipëri, vetëm para dy ditësh, kemi patur protesta në shtetin fqin, në Greqi, ku një piesë e protestuesve për balë parlamentit grek kanë nisur të kërkojnë aneksimin e jugut Shqipëris, për shumë. Pra, duhet të them me këtë, që të gjitha zhvillimet, pra, në një farë mënyre, po ta themi në atë zhargonin popullor, mund të themi se të gjithë popujt kanë thënë u bë deti kos dhe hajde të gjithë të marim nga një lugë. Tani, kush e ka lugën më të madhe, kush e ka garushden më të madhe, do të ambush. Dhe, pa diskutim, për t'ju këthyre edhe komenteve tuaja, pa diskutim, ka patur, ka qenë subjekt i memeve edhe diskutimi i ministres jashtme zonjës Gjaçka dhe i kryeministrit Rama, këto tonet ultimative ndaj Rusis apo Putinit, sigurisht ato janë një përpjekje e Shqipëris, po edhe të tjerë aktorve dhe lojtarve antarë të NATO-s për të kërkuar garanci nga Washingtoni. Sot kryeministri Rama ka qenë në takim me Antony Blinken, dhe pa diskutim, një rreshtim, një lloj hiperbolizimi të cilin ne për hir të vërtetës e kemi për soi, e kemi për gjinës, si thohet në zhargon, e kemi për zakon. Ne bëhemi gjithmonë më katolik se Papa, më musliman se Erdogani, bëhemi më
Pra, ne jemi gjithmonë reagojmë në mënyrë ekstremiste. Jemi fatkesisht nuk reagojmë dot në formë të moderuar dhe kjo e ka bërë që reagimi i ministrisë tonë të jashtme i Olta Gjaçkës dhe i kryeministrit Rama të bëhet të shndërrohet në meme, ndërkohë që situata është shumë serioze. Situata është shumë serioze, miq, dhe nuk ka asgjë për të qeshur, është vetëm për të qarë. Qoftë në rast të një skenari të luftës, por qoftë edhe në rastin e një skenari që kjo luftë mund shtyhet për një moment, mund shtyhet për disa javë, mund shtyhet për disa muaj. Bota është e trazuar dhe ne duhet të përpiqemi të kuptojmë. Para 2 muajsh un kam patur video në kanalin tim në YouTube ku kam thënë, ku kam folur për thirrjen e qeverisë kineze ndaj popullit kinez që të marrin masa dhe të furnizohen me ushqime. Të njëjtën thirrje ka bërë edhe Aleksandar Vučić në Beograd. I ka kërkuar popullit serb që të furnizohet me ushqime. Pse? Sepse gjërat më dha janë duke ndodhur. Dhe kjo përpjekja për të hiperbolizuar apo për të hedhur në për të treguar se Shqipëria mund të jap leksione Putinit apo Washingtonit apo Londrës dhe kjo përpjekja megalomane e stilit të qeverisjes shqiptare që sigurisht vjen buron nga imagjinata e kryeministrit ton, të cilin ju e njihni shumë mirë, i ka qef këto gjëra, i pëlqen këto gjëra dhe problemi është se ai nuk funksionon si njëri privat. Ai nuk funksionon privatisht, është kryeministri i shtetit. Dhe tani ne duhet ta durojmë, duhet i bëjmë llogari të gjitha. Ky ka qef të jetë lider global. Dakor? Dhe po e bën këtë punë. U bë meme, nuk ka asnjë lloj problemi. Por kjo memja më kthen në kohën e luftës Vietnamit. Kryetari i kooperativës Vorozenit në Kavaj shkruan letër të hapur presidentit amerikan gjatë luftës në Vietnam, letër të hapur nga kryetari i kooperativës dhe i thot Eisenhower mblidh menen po të thomi. Pra ne e kemi të trashëguar. Kur ishim me traktatin e Varshavës, ne kërcënonim Eisenhowerin, ndërsa sot kur jemi me NATO-n, kërcënojmë Putinin, në fakt, ne nuk kemi armatime, po e themi live, kudo që të na ngjojnë, kemi varësi totale ndaj NATO-s, dhe shpresojmë që ne ta marrim këtë mbrojtje në këto kohra të vështira, në këto kohra ku askush nuk e di çfarë do të ndodhë me të nesër, edhe Ukraina pristet ishte pjesë e të njëjtës mbrojtje. Edhe Ukraina synonte të ishte pjesë e të njëjtës mbrojtje. Dhe ne synojmë që të jemi aty. Por në botën e re që po lind, nuk ka më asgjë të sigurt. Nderuar miq që më ndiqni në faqet tona të Facebook-ut, por edhe ju teleshikues që na shihni për herë të parë. Kjo është situata. Ballkani mund të destabilizohet në rast se ndodhin gjërat çuditshme në Ukrainë dhe destabilizimi i Ballkanit do të thotë destabilizimi i Shqipërisë. Sepse ne jemi halka më e dobët në Ballkan. Dhe ju e dini se në një zinxhir të madh ngjarjesh, kur ka presion të madh dhe trysni të madhe, gjithmonë kputet halka më e dobët. Dhe ne jemi halka më e dobët sot në Ballkan. Ne shqiptarë. Kjo ishte sa i përket Ukrainës, unë do t'jem vazhdimisht me ju, qoftë me statuse, qoftë me live, qoftë me stream, qoftë në emisionin e radhës që do t'a bëjmë nga në TV televizion ditën e enjte, do t'i ndjekim të gjitha. Sot, ne kemi nevoj të kthehemi urgent në Shqipëri, sepse edhe këtu po ndodhin gjërat të tmerrshme. Edhe këtu po ndodhin gjërat të tmerrshme, të cilat ju po i shihni. Ky vend po grabitet. Ky vend po masakrohet dhe po plaçkitet. Si po ndodh kjo kreshnik? Incineratorët. Kjo më kujton një ngjarje, kjo historia e incineratorëve, më kujton një ngjarje në lindjen e mesme, ku isha për një vizit në një shtet kopuk,
Njëri nga politikanët e famshëm atje kishte 20 vite që merrte taksat e një rrugë që nuk ekzistonte. Rruga nuk ishte ndërtuar, ai merrte taksat e saj. Populli paguante taksat për një rrugë që nuk ishte ndërtuar kur. E njëjta gjë po ndodh në Shqipëri. Kjo po ndodh me inceneratorët. Pse? Sepse çeta e Alibabës me 40 hajdutët apo me 60 hajdutët janë duke bërë masakër. Pse? Sepse vendi nuk ka opozit. Opozita ka vdekur. Dhe është kthyer një pazar të madh, sepse ndërkombëtarët e kanë mendjen në Ukrainë. E kanë mendjen tek Putini, ky fshati jon, ky katundi jon. Nuk është tek llogaritë askujt. Ne duhet bëhemi gati të dalim zot vendit ton. Sepse diçka e tmeshme po ndodh. Vjetra dhe qindra miliona dollar, euro, për projekte incineratorësh, meren nga parate taksa paguesit varfër shqiptar që po braktisë Shqiprin, për incinerator të cilët nuk ekzistojnë. Incineratori i Tiranës nuk ekziston. Bashk me këtë ekran do të hyjmë tek çdo skut, i kërkojmë sot spakut, drejtësisë së re, drejtësisë që doli nga reforma e famshme e drejtësisë, ku i kanë sytë ndërkombëtarët amerikanët dhe europianët. Zoti Soreka me zonjën Jurikim. Ky është një test i madh për ju. Të kapni plaçkicit dhe t'i vishni atyre pijamat me rriga. Sepse është diçka e tmerrshme kjo që po ndodh. Vendi është zyrtarisht pa opozitë, miq. Ju që na ndiqni nga Kosova jonë e dashur, kjo që po ndodh në Shqipëri është e rrezikshme. Dhe nëse vazhdon e njëjta gjë, nëse destabilizohet Tirana, nëse shkatërohet Tirana, ju e keni qartë se edhe Kosova do t'jetë së mu rënd. Sepse kur të shtin, kur së mure Tirana të shtin Prishtinë, jemi të lidhur me njëri tjetrin, dashë e padashë. Jemi në një moment shumë të vështirë. Po videmi, po plaçkitemi. Dhe pse ndodh kjo? A ka një vend të dytë anëtar të NATO-s? Ku mund të viden vjetra dhe qindra miliona euro dhe të bëhet komision hetimor parlamentar dhe askusht mos merret në hetim? Prokuroria e përgjithshme e morën zotit Tahiri, po na shisni si arritje të madhe të reformës në reci. Do të merremi dhe me atë çështje. A është Sajmir Tahiri fajtor? Apo është kok turku? Këtë do ta trajtojmë. Nuk do të lëmë gjë pa trajtuar. Do t'i hymë të gjitha. Pse? Sepse jo të gjitha po thuhen ato gjëra që i ka vendosur regjizori i madh në Tiranë. Regjia e madhe në Tiranë ka shpërndar disa role. Ne nuk jemi pjesë e regjisë. Dhe do t'i themi të gjitha. Deri në momentin e fundit që t'u tregojmë shqiptarve atë që duhet t'u thot media. Atë detyrë që ka media për të bërë. Do t'a bëjmë ne. Deri në fund. Sa të mundem. Dhe do t'i zhveshim lakuriq. Të gjithë të veshurit me rrobën e grisur të korrupsionit dhe të krimit. Po pse vetëm se në incineratorët? Shkojmë në efet e zgjedhjeve lokale. Zgjedhjet vendore do të bëhen në 6 bashki, siç jeni të informuar. Sot dua të trajtoj shumë shkurt problematikën e Durrësit. Është një përballje e madhe. 2000 vjet qytet i lidhur me portin. 2000 vjet qytetërim dhe civilizim. Qyteti i Durrësit prej vitit 2000. Prej një më shumë se 20 vitesh. Drejton
vetëm Partia Socialiste sot rilindje. Po a ka zgjedhje realisht në Durrës? Çfarë po ndodh në Durrës? Kush do të zgjidhet në Durrës? Gara është ndërmjet kujt dhe kujt? Është e qartë, miq, që është një garë për të marë portin e Durrësit. Është një garë për të marë portin e Durrësit. Është loja e madhe e portit të Durrësit, për cilin unë ju kam folur vazhdimisht. Ju kam thënë që pas firmës arabe, pas investitorëve të Dubajt, janë të tjera para. Para të zeza, të cilat ne do t'i ndjekim. Para të zeza, të cilat shkojnë dhe përfaqësohen nga kompani offshore. Kompani offshore njëra pas tjetrës. Çdo kompani offshore, nëse hyn të marrësh vesh se kush do ta ndërtoj projektin e portit të Durrësit, janë njësër kompanish offshore dhe ti e ke plotësisht pamundur për të marrë vesh pronarët e vërtet. Kush janë pronarët e vërtet? Janë paria. Janë paria që po ndajnë hisat e tyre. A do të vazhdoj qyteti i Durrësit, qytetarët dursak, nuk vinte Enver Hoxha në Durrës për të bërë takime, sepse thoshte, dursakët nuk më duart të rukasin. A do të vazhdojnë dursakët në pushtetin e 20 viteve të shkuara? A janë dursakët në fakt një popull neglijent dhe menefrego? Një popull indiferent, si që thuhet? Jo, nuk janë. Por ata duhet ta kuptojnë sot se një pron publik me të cilën është lidhur historia e tyre 2000 vjeçare, porti i Durrësit, është femra e akilit të këtyre zgjidhjeve. Pron publike e qytetarëve të Durrësit, e cila merret falas dhe i jepet falas një kompanie offshore në pronsin e një tjetër kompanie offshore, në pronsin e një tjetër kompanie offshore, në pronsin e një tjetër kompanie offshore, për të bërë një projekt të ki cili do të fusin duar të gjithë. Kush janë gjithë? E gjithë paria e Tiranës. Zonja Duma tha para disa kohësh, përse vetëm rilindja të marë pjesë në projektin e Tiranës. Duhet dhe ne të jemi pjesë e këtij projekti në një farë mënyrë. Pra, shqip dhe troç, duam dhe ne pjesën tonë. Në fakt, ata po zihen për pjesët e këtyre. Po zihen për hisën e tyre. Por e vërteta është që ajo është një pronë publike, të cilën ata do ta marrin pa paguar asnjë cent. Sepse arabët u tërhoqën, ashtu siç e kishin parashikuar. U tërhoqën sepse kishin aplikuar për një kredi në Bankën Islamike për zhvillim, kredi e cila nuk është miratuar, dhe më pas janë tërhequr nga projekti. Dhe e vërteta është se pas projektit janë peshkaqenët e Shqipërisë. Populli dursak me 6 mars do të shkojë të zgjedhë, por çfarë do të zgjedhë? Secili sigurisht e di vetë çfarë do të zgjedhë. Por këtu duket qartësisht që kemi një përplasje, një përpjekje të fuqishme të Edi Ramës për të marrë në kontrol portin, që do të thotë se kundërshtarët e tij rival janë duke u përballur me atë që shumë gazetarë quajtën para disa ditësh me një oktapod të madh, i cili nuk ka ndërmend ta lëshojë portin në Durrësit. Sigurisht, unë jam vetë qytetar dursak, kam respekt për çdo lloj gare, për çdo lloj përpjekje, për çdo lloj kandidati, veçanërisht për kandidatin e ri, zotin Muka, zoti Hoti, i cili sigurisht po bën dhe ai lojën e Bashës në një farë mënyre, zoti Muka, që është përfaqësuesi i shtëpisë Lirisë, dhe
zonja Emirjana Caku, e cila nuk është ajo në fakt, dhe gjithë dursi e din që ai që është në background është pushteti 20 vjeçar, Ivan Gjushdakos. Çfarë do të bëjnë dursakët në fakt? Këtë do ta dëshmojnë dhe do ta tregojnë kur të vi momenti. Por ajo që po ndodh është se ka shumë përpjekje. Ka shumë zhvillime underground të cilat na tregojnë se gjërat e këqija janë duke ndodhur. Dhe në qoftë se nuk zgjohemi si qytetar, dursak, por flasim sot për kompeticionin dhe për garën e dursit, do të paguajmë nesër diçka më të madhe. Diçka më të madhe, cilën sot ndoshta nuk e shohim. Por nesër mund të jetë vonë. Në Tiranë, nga që fokusi ka qenë i përqendruar përgjithsisht tek zhvillimet në Ukrainë, tek zhvillimet e inceneratorëve, ka patur zhvillime edhe me Nën Lizën, që është shembur shtëpia mbi kokë. Dolën analistët e regjimit të flasin dhe të qajnë për pronarët e vërtet të tokës, por e vërteta ishte se ajo pron, ato toka, ato shëmbje, nuk u bën për një pron publike, por u morën, sepse do të ndërtohen kullat, do të ndërtohen pallate, pavarësisht se maska është rindërtimi dhe ofrimi i banesave për të dëmtuarit nga tërmeti. Sot duhet i shohim gjërat, ashtu si që janë, dhe t'i kuptojmë, se në qofë se ne nuk bëhemi, nuk thjelohemi, shumë shpejt, do t'na i shëmbin qatit mbi koka, dhe shumë shpejt do t'na i shëmbin edhe Shqiprin mbi kokë. Duhet pa tjetër të solidarizohemi dhe të kuptojmë si popull, se ky vënd nuk ka shpëtim nëse nuk gjejmë, nuk konfigurojmë, nuk ndërtojmë të gjithë bashkë. Një opozit të fort që i duhet vëndit, ato opozit e cila është e vetme që mundet të na shpëtoj dhe prishja e 700 shpive deri në 1100 shpive është një tregues i qartë që regjimi në Tiranë nuk pyet as për ne, as për ju dhe as për askënd. Sot është momenti që të kthjellohemi, të kuptojmë, të reagojmë me qytetari si qytetar të përgjegjshëm, të lirë europian, ndërtojmë shtetin ligjor të drejtës dhe bashkarisht nëpërmjet valve të këtij televizioni, nëpërmjet valve të këtij emisioni, ne do të përpiqemi të hyjmë tek damarët e ngjarjeve deri në fund për të analizuar gjithçka. Fillimisht duke komentuar ngjarjen këtu në studio dhe më pas do të kemi edhe biseda dhe të ftuar me njerëz që e kërkojnë vërtetën, luftojnë për të dhe për të cilëve ne kemi shumë. Ju falenderoj gjithëve të nderuar miq, ju përshëndes, ju kërkoj edhe një herë ndjes për defektin teknik që kishim në fillim të herës, jam i sigurt që herët e tjera nuk do të përsëritet. Mendoj se të tilla gjëra ndodhin. Ju falenderoj që keni qenë të pranishëm. Unë po lexoj disa nga komentet tuaja nëse ka reagime, a ka dursak, thot, po ka vetëm katonar. Ne jemi të gjithë Sami Murati i dashur, ne jemi të gjithë katonar në fakt. Para 100 viteve gjithë kemi qenë katonar. Nuk është çështja katonar qytetar, çështja është që si ndjehet njeriu. Provincializmi është sjellje, nuk është lokalitet, është sjellje dhe mendësi. Nuk mund të jetë lokalitet. Për këtë arsye unë mendoj që nuk ka vend për të tilla krahasime për katundar
e punëtor që nga Shkodra gjerë në Vlorë ishte realitet tjetër dhe, dhe unë jam i bindur që qytetarët dursak do të zgjedhin me zgjuarësi dhe do të japin një verdikt i cili në një farë mënyre e çliron Durrësin apo e krijon një situatë të re. Sigurisht është sovrania që vendos, janë njerëzit ata që vendosin. Unë mendoj që në të gjithë Shqipërinë shqiptarët sot kanë detyrë që t'i kuptojnë mirë ngjarjet, sepse siç u thash në fillim të emisionit, çështjet janë të gjitha me regji dhe jam plotësisht i bindur që bashkarisht do t'ja dalim të krijojmë urat e komunikimit për të mbritur tek e vërteta relative sigurisht, sepse e vërteta absolute nuk ekziston. Bashkënatë mirë për sonte, uroj që të shihemi bashkarisht ditën e njëjtën në orën 19:30 për trajtuar temat e tjera dhe zhvillimet e tjera të rëndësishme. Nga unë, Kreshni Osmani, ju përshëndes dhe ju uroj natë të mirë për sonte me shpresën që takohemi, siç u thash edhe një herë, të njëjtën në valët e NTV Televizion dhe në faqet tona të Facebookut, në rrjetet sociale, në Kreshni Osmani, faqen Kreshni Osmani dhe në faqen e NTV Televizion në Facebook, ku ju ftoj të jeni, të ti bashkoheni, dhe në faqen e pulse7news.com, ku nëpërmjet cilave ju mund të ndiqni gjithçka. Kjo bisedë dhe ky emision do ta gjeni të transmetuar në kanalin YouTube të NTV Televizionit, por edhe tek YouTube i Kreshni Osmanit dhe në të gjitha rrjetet sociale ku ne kemi akses. Për sonte natën e mirë, miru takofshim të njëjtën e ardhshme.